Unë nuk kam ndjek agentën as të Bashës, as të Monikës dhe të askujt tjetër. Por kam thënë, hajdeni këtu, hyni këtu, sepse kjo është rruga, rruga e institucioneve. Dhe nuk kam thënë, as atyre dalin nga parlamenti, për kundrazi. Dhe nuk kam thënë, as atyre tjerëve, t'i shtynë që dalin nga parlamenti, edhe t'i zvëndsojnë në atë mënyrë, që është mënyrë e papërgjeshme, antikushtetuese, antiligjore, e paparashikuar as gjikundi, të zvëndsimit me një akt të sekretarit përgjithshëm të parlamentit, akt administrativ, të heqësh ti 60 ca deputet. Ndërkohë që kushtetuta jon, kodin zgjedhor, edhe për një deputet ka procedura të veçanta dhe kërkon 30 ditë. Dhe duhet të mblidhen disa institucione për ta verifikuar dhe për ta deklaruar këtë gjë. Dakor. Duan vazhdojnë me maska, të vazhdojnë. Unë jam ky që jam dhe ky jam përpara gjithëve, para gjithë shqiptarëve, para gjithë ndërkombëtarëve. Kush do të bëj lojra, të vazhdoj të bëj, por unë lojë me kushtetutën e Shqipërisë, me integrimin e Europian Shqipërisë, me interesat kombëtare, me çështjen e Kosovës, me çështjet e shqiptarëve, as kam bër, as mund të bëj. Ju falenderoj shumë. Do ta përfundosh, do ta përfundosh, po. Për kë? Po ju po e bëni çdo gjë. Po tani të lutem. Po mi më ja këtu jemi në 2 vjetë, po bëra parti, unë do thoni që këti gënjështarë. Si shta shmonë që ka arruar para i viti, se që arë ndodhi, se qëfar u bë, dhe se qëfar doli, e ti do ke drejt vishë, ti e gënjështarë. Jo, ma jo, nuk kam dërmën të bëj parti. Tjeni qëtë, por do mbështes zdo në vizet qytetare, që është për demokraci, që është për mbrojtër dretë njeriut, që dënon dhunën kriminale, ndaj kolegu tuaj, Alfred Velës, qytetar shqiptar dhe qytetar amerikan, që dënon qizmen e ati banditit, pa në identifikimi mbi kokën ati studentit arteve. Sepse, në vënd që të meren me qunat problematik, që si shta prokurori antimafis italiane, të pak të ndej tani, kanë bushur me kanabis 1/4 në teritorit Shqipëris, të 2/4 të janë beton,